Mbretëresha e bjeshkëve të Kosovës, epiteti nuk e ka marrë vetëm për lartësinë më të madhe, por edhe për ato që ofron. Gjeravica është bërë destinacioni dëshiruar nga skitar me famë botërore nga vendet të ndryshme të botës. Të organizuar në grupe, ata qëndrojnë me ditë të tëra në këto anë të Kosovës. Kemi fillu një avantur të ri me snow cat, do me thonë me ratrak që shithojmë na, tur njerëzit me qu. Diri tash për shemull i patëm një grup sloven, maqedon dhe gjerman. Do me thonë tri grupe i patëm. Mali është shumë i mirë, shumë i pëlqen për shembull. Mali është vend i mirë. Kështu me radhë kemi edhe fjetjen këtu, domethënë ne kemi organizuar një fjetje për 28 vjet. Pavarësisht se mungon infrastruktura dhe çdo gjë e nevojshme për të praktikuar skijimin, megjithatë bukuritë e mëdha janë ato që i kënaqin turistët. Vizita turistike në këto anë nga të apasionuarit e skijimit ekstrem janë merite njeriut i cili u siguron çdo gjë të nevojshme. Po është viti 5 është që kemë fillu, domethënë me skim lirë që i thojnë këta free ride. Po. Viti parë ka qenë një sfidë që se kemë përjetu kurt, ka qenë kemë pa përvojë kemë qenë. Edhe në fakt vitin e parë dhe dytin, tretin kemë punu ma shumë për emën. Po. Dhe i sa i kemë dhonë emën kësaj pjese. Dhe grupe kemë për gjitha vendet në botë. Nuk me medaluë, po. Kemë edhe të kompanive që bëjnë reklama për kompanit ndryshme, si Netro, Planet Sporti, Bërtonit. Faktikisht ne kemë pasë Grillon, që nga ka një muhë shumë, në më thonë, me edho e me këti vendet. Po. Oshtë Marko Grilic, ka vdekë, në më thonë, vjetë në Austrije, ka pasë akcident në skija. Kurse këtë emën e kemë bërë masë shumë ti, i falimenderona kompanisë Lynx Freeride që punojmë bashkë, po është viti 5 që punojmë. Skijimi është sport i kushtueshëm dhe për të praktikuar atë, duhet krijuar të paktën kushtet bazike. Vështërsit për të tërhequr vizitorët e huaj janë të mëdha, duke filluar nga mungesa infrastrukturës, por promotori kryesor i kësaj bjeshke nuk nje dorëzimin. Kontakti orë se ata kanë dëgju për Gjeravicën, edhe kanë kërku. Në orë bilim fakt, ku në orë të herën e parë, jëmë kuktu të hoteli sa e kësha o viti parë. Edhe ma bonë si oferë, në bashkë punim bashkë. Të kështu i tash, oma, dhe që është mirë për ne. Edhe aty kemë fillu, dhe më thonë vitin e parë, si tash edhe e ceka, vitin e parë ka pas grupe, po jo, se alo nuk s'kishim emën një. Edhe vitin e parë kishë sfida, s'kishim përvoj. S'kishim përvoj, në fakt, kemë hiqë vitin e parë shumë. Po i sfida ma shumë të infrastruktura, rruga, po. Rruga prish mjetës, prish defekte, pa përvoj, në zinu rruga, bëna jo, so është veni është, që shë ka kryu sotit, po. E këtu bjen borë shumë, ka vjetë që bjen dhe në 3 metra borë. Ata që njëherë kanë vizituar Gjeravicën, vazhdojnë të kthehen pothuajse çdo vit për të shijuar atë.
përshtypje e turista, ju lënë përshtypje shumë si që kjo pjesë, dhe më thonë, si përshyjet e gryka, maja e gryka, gropa arnikit, tratohet prej maja Zërovic, edhe ras zogit. Jënë shumë të njashën, në zdo grupë që vjen, thujnë, nuk e kem ditë parajs, ku ka kjo vanë, sërzesh po. Edhe jënë dalin shumë të njashën se na si popull jemi shumë mikëprica, jemi në një vetën të lirë, si pengojmë jemi shumë të lirë, do më thonë, edhe jemi në një vetën si shpet vetë. Kurse për me i përmenë shtetet nga vinë, kemë nga gjitha dhamët. Kemë nga Britania, Anglezë, kemë Amerikanë, Suedezë, Norvegjezë, shtetet Skandinove, përshirë kompletë. Zithranë, Gjermonë, në është Sloven, kemë shumë Kroatë, ta s'kijojnë, po të mbojt pa shkene. Që i thojnë ta free ride, s'kemi lirë. Edhe jënë stazat, jënë terenet që ju përshtaten shumë në atë sport. Po. Kemë kompani ndryshme që pojnë reklama për shumë, si Netra, për Burtonin, Red Bullin. Edhe janë shumë të njashën me venin, me reliefin, me pozitën, cilën e kemë na, edhe e këzojnë. Ata që dëshirojnë të kalojnë momente të bukura në këtë anë, Hotel Grand Gjeravica është vendi ideal që përmbush të gjitha kushtet e nevojshme.